Ka qenë hera e parë. Zoti Çalaj, atë cilë është rreziku që ka nosët, përflitet për varrimin, përflitet për mundësinë të shfrytëzimit gjithasaj, pas përfundimit ditës zis, edhe po. Një tendencë tjetër, sojnë përgatitur policia edhe a shin rrezik të kjo pjesë për rikthimin e prapë në situatë të tillë. A mund të shfrytëzohet varrimi edhe pas përfundimit i ditës së zis, për një mundësi edhe një mësimje? Po, policia e Kosovës duhet të jenë shumë kujdesshëm, edhe po dëgjoj edhe nga njerëz të tjerë edhe është shumë e vërtetë që ka rrezik potencial për jetën e tyre në veri, sidomos mas varrimit kur bën varrimi këtyre terroristëve që janë vrarë. Dhe ata duhet të jenë shumë të kujdesshëm, sidomos gjatë orëve të natës, herëve të mëngjesit, që mund të jetë target nga kriminalet serbë dhe terroristët serb. Mirë po, duhet gjithsesi të shtohet numri i policëve, i njësive speciale, dhe në kufim e Serbinë duhet të shtohet numri i këforit pa tjetër. Nuk ka asgjë të keqe, tash njerëz po e shoh që kanë komentime ndryshme. Sa më shumë të ketë forca të sigurisë në kufi, as më i sigurt është veri i Kosovës. Dhe unë e pash edhe një deklaratë nëse zgaboj të kryeministit Kurti apo një përgjigje ndaj Rama. Mirë, po kufiri i Kosovës ka nevojë që të ketë ushtar të kufit sa më shumë e kanë në përgjithësi. Është mirë që edhe në mbrendi të ketë edhe uleks edhe kufar, mirë po roli të jetë i policisë Kosovës. Zoti Çalaj, dikur kemi edhe 3 minuta deri në fund. Po shtrojmë ndoshta për fund këtë lam si rikapitulim këtë temë si folëm për kushtet e policisë. Unë jam dëshmitar jam pikazetarëve të parë që është para 14 vjetë, kur ka qenë edhe sindikata, kemi folë për sigurinë, kemi folë për zonat elementare të cilat mungojnë të policia Kosovës. Kur thëmë të këto nuk përdujme nëllë të këto shetë, në zonat cilat jenë përdojë për akuza politike, po flasë për sigurinë. Falbet shumë fidan se këmë pasë plan që minutën e fundit të flasë për këtë qëllim, edhe pse besoj që njave nashme edhe në parlament të drejësojmë disa qështje. Me të vërtet, me ndim zemra, kërë kemi shku në ngushtim edhe në barem për herojnë e Kosovës, Afrem Bunjanku, edhe me këzënëre që nuk mi afton ajo që të shpejë është ngushtimi edhe pasaj të thua është tjeni krenar me prindin. Ata fëmi du të jetojnë në vitën mjetë, jo vitën pagë. Unë e di që ata janë krenarë dhe besoj që sa të jetojnë kanë jetu me kujtimet bëj prindin e tyre. Por ne si institucione, ne si Kosovë mas pari, dhe të nuk po e thamë si opozitar, po e thamë si njëri që kam përnu në polici dhe që këto i kam adresuar edhe në qëvit e kaluara kur unë kam qenë. Ne, policia Kosovës e ka të reguluar me një uzim administrativ që është e një farë kompensimi për familjen, për polis që vritën dhe tyre. Po kjo do të regulot me leqë. Dhe nuk mi aftën një pogë, ata se kanë prindin, nuk është ajë krohë i djathë që e mborë familjen, që ndoshta përveç pogës ata kanë kryu edhe pun tjera gjatë ditës, punë sekondore, punë tjera, punë të fushës, ku të dion. Ne e kemi obligim si shtetë që për familjet e tyne të kujdesemi shumë. Dhe, fidan po ashto, besoj që do të kemi në kuptimin në Parlament Kosovës të kërkoj që me leqë të ju garantohet mundësia fëmijive, policëve dhe policëve të rëndë të tyrë, që nëse i plëcojnë kushtet të kenë përpasi, dhe nëse dëshojnë, kuptohet, të kenë përpasi në punësim policinë e Kosovës, për kjo do të regulohet me leqë. A ka ma mirë dhe ma ndërë që fëmija, djallëja, po vajza, e një herojit Kosovës të dëshërojë që punojnë institucionin ka punu babaj ti. Dhe në shtetet demokratike në Amerikë ka përpasi. Kuptohet, për du të me i plëcu gjitha kriteret. Tjetra, këj rast, jam byllë gojën gjithë skeptikve për pagesën e zikshmeris për policët. Nuk ko pidan institucion ma që ekspozohet rezikut ma shumë se policia Kosovës. Dhe se kam pjallën vetëm në rrasës si kja, po për shdo ditë, për shdo minutë, son të këjim të nejtë, policët janë ku do në për rrungë, takohen me kriminal të ndryshme, me njerës të dehur, me terrorista, me gjithë, dohet që qeveria të ke fundit nuk është më nësi shumë bugjeti. Dohet sigurohen mjetët që të pagu të zikshmeria dhe të kenë një pagu matë mirë policët. Dhe po ashto, pra po e them, mos shpodu si opozitor të flasë të ditë. Si e folë, ne kemi obligim që policëve t'ja regullojmë mirëqenjen. Po e sheni se shka është mërënësi me pasë sigurimin shëndesor dhe sigurimin jetësor. Kemi pasur fatë nëse guzaj me thonë se po mbje kesë për i familjes që ta kemi vetëm një të vrarë. Aty ka mujtë me shku me 10 policë. Me u lëndu, me metë pa gjemtyr, pa. Dhe pra po them, duhet me ndojmë ose përkosesht ta gjejmë një formë tjetër gjesa të regullohet që është e sigurimit tjetësor për gjitha institucionet, mirë po sa ma shpetë që është e mundur, të trajtojmë policët e Kosovës. Pajisjet, gjitha ato që i duhen, pej veshbathis e dhejt e orë matrauna. Dë gjëni,
nuk ka sen, këtë qytet nuk funksionon pa pas siguri. Siguri, definitivisht. Zoti Shala, shumë mirë të kushtet.